Të jemi realist, Kloida, të jemi realist, jam totalisht dakord me ty, po ky perceptimi nuk ka qenë i gabuar, ka qenë mëse i sakt, sepse vinin jahtet e milionerëve më të mëdhenj të botës, thjesht për të marrë karburantin, për të shkarkuar mbetjet që kishin, dhe ishte vetëm jahti, nuk vinte askush nga pronarët e jahtit. Kemi parë jahtin e Abramovic, jahtin e shumë biznesmenëve të tjerë, po asnjë prej tyre brenda. Paktën tashmë kjo gjë po ndryshon. Shpresojmë ndryshoj dhe mos jetë vetëm për naftën. Është e vërtetë në fakt, por ajo që është luftuar shumë edhe nga autoritetet e portuale për të kuptuar opinioni publik, në fakt ka të bëjë me atë që shteti shqiptar nuk është se del pa fitim në të gjithë këtë. Për çdo shërbim që ata marrin në ambientet portuale, ata paguajnë. Gjë që ndjesë po bëjmë si bashkëbisedim, sepse edhe unë kam gjithë dëshëtim. Ndryshon nëse vjen, sepse në Shqipëri mund të vinë shumë makina për të furnizuar me naftë për tiku, por nuk po bën lajm. Fakti që vjen një jahtë, okay, shumë mirë, është normale. Lajm është nëse është pronari i jahtit brenda, sepse nuk duhet përbëjmë lajm. Por mua duhet vendosim një standard që lajm nuk është se erdhi jahti për të furnizuar, për të është normale, do vi. Pra sensi im është që lajm duhet bëjmë nëse janë pronarët apo jo. Ajo që në fakt është vënë në rrethim, edhe me të drejtë është e drejtë ajo që thoni, megjithatë ne jo më kot në Shqipërinë tonë të vogël, në dursin e vogël, për ne çdo gjë bën lajm aq më tepër në momentin kur kemi të bëjmë me mbërritjen e jahteve. Duhet kemi më shumë besim dhe vlerësim për vendin tonë, domethënë mos mbetemi më te kjo. Duhet për sa kohë aspirojmë një turizëm. Vetëm diçka. Një turizëm shumë elitar, këto duhet jenë normale pastaj. Vetëm diçka, duke bërë këtë promovim, pra duke theksuar dhe duke ngritur shpeshherë vizitën e jateve luksoze, ne tregojmë kështu se kemi kapacitetin për të pritur dhe për të përpunuar në mënyrë të shpejtë dhe për t'i ofruar të gjithë atyre që vinë atë se çfarë ato kërkojnë, qoftë kjo natë, qoftë kjo ndërrimin e ekuipazhit apo edhe ndoshta edhe një vizitë disa ditore. Ajo që po thoja në fakt ka të bëjë me këtë që nuk qëndrojnë më për një apo dy ditë siç ka qenë trendi vite më parë, tashmë vinë dhe jati më i fundit, ajo që po flasim momentalisht, do të qëndroj për plot 5 ditë. Normalisht, për të marrë të gjithë shërbimet që ai ka nevojë, por edhe për t'u njohur me dursin, krujën dhe kryeqytetin e vendit. Ajo që duhet theksuar është edhe ne kemi problemet tona, mangësitë tona, të cilat janë ngritur jo pak herë nga operatorët turistik, për sa i takon fillimisht infrastrukturës. Nëse unë do të lëviz nga këtu dhe do të dal në rrugën kryesore të Volgës, ajo që pret apo është rruga me cilën njihen fillimisht çdo pushues që vjen në portin e dursit në fillim dhe më pas lëviz në brendësi të qytetit, do të shoh një trafik të pakontrolluar. Kështu që në momentin që ne nuk kemi infrastrukturën, nuk kemi shërbimin e duhur për të përballuar këtë fluks, normalisht do të përballemi edhe me pasoje siç janë ajo e faktit që nuk kemi shumë vizitor nga jahtet. Megjithatë, unë dua të jem optimiste dhe në fakt edhe historia po e tregon që ka vend për optimizëm. Për sa kohë që promovimi është bërë, pra fakti që ne tregojmë sa herë që kemi jate, super jate, luksoze të cilat vizitojmë portin e Durrësit, ne tregojmë që ne kemi kapacitetin për t'i përballuar, për t'i pritur, për punuar dhe më pas edhe për cjell, dhe më pas nga ana tjetër tregojmë që Durrësi ekziston diku në hartë, Shqipëria është diku në hartë dhe të gjithë ata që duan të marrin shërbim, qoftë edhe naftë, pa akcizë, mund të shohin shumë më tepër se sa thjesht një vend ku mund të parkojnë jahtin e tyre, mund të marrin naftën pa akcizë dhe pastaj të largohen. Kështu që me të drejtë ju jeni disi skeptik, megjithatë ne që jemi në terren e shohim vazhdimisht ndryshimin në turizëm dhe në fakt jemi në prill, në mesin e prillit koha është fantastike dhe në Durrës gëlojnë turistët. Në Durrës ka të tillë, jo vetëm duke pushuar, por duke investuar edhe në pasurinë e palujshme. Çka do të thotë se tashmë nuk kemi më një sezon vetëm për 3 muaj të verës, është shtrir edhe më gjerë nga prilli deri në fundin e shtatorit dhe me shpresë në rast se koha do të jetë e tillë e favorshme për çdo ditë të vitit, do të kemi sezon edhe gjithvjetor, që siç e kemi treguar në fakt edhe në Euronews Albania në kronikat e vazhdueshme që kemi raportuar, kapacitetin e kemi, mundësitë e kemi, asgjë s'na mungon për të treguar që ne dimë të përballojmë çdo fluks dhe kemi mundësi edhe të mirpresim më shumë se sa kemi kapacitet. Kloida Gjuzi, shumë faleminderit. Të uroj edhe ty një fundjavë sa më të bukur, plot diell aty në Durrës.